shokojim. Unë kom nostalgji për kohën e kaluar me sa durr, edhe nuk e mbaj. Unë kom qenë një njeri që kom luftuar, punuar për para sistem, kom hangër bukë, kom jetuar shumë mirë, shkëtëshyshëm kom jetuar, po që fakt e lashe, edhe jem nostalgjik i ti. Po pse, do më thua si mua, sepse e ke pas një atje, unë e kom dashur atë, sepse i ka qenë sistemi maj mirë që ekziston edhe si mund bine edhe 100 vite, edhe 200 vite, tjera sistemi maj mirë. Ka pas shumë meta, por ka qenë sistemi maj drejt e ma, përsa i takon njerëzimit. Të gjithë njerëzit të afërsisht ishin barabarë. E në Bërhoqa në atë kohë ka pas marë 14.000 lekë vjetra rrallë. Ishte sekretari i parë i komitetit qendror, i cili e mori Shqipërinë me barakë trasash. Djegun e shkasun nga Italia, fashinise nga Gjermania, nga Dresje, nga Mije, nga të menshme dhe tjerëmi, e shoj dhe ejtë të tramot kashin mes Tironës, e me gjithë shka. E të shimë thoda e tjetër mua pëse me punë, me probleme politike. Ja, ba, unë që marë këndë bërgoj që edhe të folin, unë që shëmë bëllëshe në menimi ti, thëmë, mire ke, po shëmë bëllëshe e do atërin punë dhe duke.